Ne si Këshilli i Prindërve nuk kemi ndonjë informatë të saktë se çka është ligjëruar saktësisht në këtë ligjërat, mirë po ashtu jemi informuar edhe prej mediave, kemi kontaktuar me drejtorin e drejtorisë arsimit, ku në ka sqaru, ashtu siç ka sqaruar edhe kjo iniciativa rinore për të drejtat e njeriut, që ka thonë se ka qenë një sesion informues, ku ka prezantuar informacione bazike dhe publike mbi mandatin dhe kompetencat e dhomave të specializuara. Ne si Këshilli i Prindërve kemi kërkuar që jo na prind Këshilli i Prindërve, por gjithsesi të jetë Këshilli drejtues i shkollës përkatëse, secilës shkollë përkatëse të jetë i informuar në detaje për çdo ligjërat, jo vetëm në këtë frymë dhe nga kjo iniciativë, po secila iniciativa, po secili organizim tjetër që don me ligjëru në shkollat tona, tjetë Këshilli drejtues, po tjetë drejtori, po tjetë edhe drejtoria e arsimit, mirë informuar për organizatën në fjalë, për organizatat e ndryshme, se çka do të ligjërohet para fëmijëve tonë. E sidomos në këtë kohë kur gjykata speciale, veç ne mendojmë që është duke shku ka fundi i kësaj gjykatës dhe tipën diçka të padrejta ose të cënohet ushtria shtimtare e Kosovës apo diçka tjetër e shtetësisë Kosovës, ne si prind do të reagojmë dhe ne jemi kundër çdo ligjërate të tillë. Nuk kemi saktësisht diçka do të thotë konkrete që me ditë se çka konkretisht kanë ligjëru, po ato që janë folën për media dhe që apo flitën në për statuset të ndryshme. Keni pas takim me prindër që kanë fëmijët në ato shkolla, po besoj edhe takimi me drejtuesit e shkollës. Nga këto takime konsideroj që do duhet të merrni qoftë edhe një informatë vetme rreth asaj çfarë është folur, apo qëndron ajo çfarë ka thënë në komunikatën e vet organizata Nisma e të Rinjve për drejtat e njeriut në Kosovë. Sot kemi pas takim edhe me kryetarin e komunës, po kemi pas takim edhe me drejtorin e drejtorisë të arsimit, në Këshilli i Prindërve nivel të Prishtinës, normalisht është organ vullnetar dhe nuk është organ vendimars, mirë po është organ i cili do ta ndihmojë edhe shkollën, edhe komunën, edhe drejtorinë e arsimit me këshillat, me angazhimin ton vullnetar, dhe këtu kemi bisedu, kemi trajtuar këtë çështje me kryetarin edhe me drejtorin e arsimit, dhe besoj që në ditët në vazhdim do të mirën edhe hapat ligjore dhe do të mirën edhe masat konform rregulloreve që janë në fuqi në 2K. Ne kemi vazhdojmë të kërkojmë që drejtoria e arsimit, po drejtorët në çdo shkolla të kenë kujdes, se me të vërtet gjatë këtyre viteve, sidomos viteve të fundit, po edhe më herët kemi pasur që organizata të ndryshme kanë marrë leje edhe prej drejtorisë të arsimit, po kanë marrë leje edhe prej licencim, ta quajmë ashtu, kanë marrë licencim edhe prej Ministrisë të Arsimit për me ligjëru nëpër shkolla, me ligjërata të ndryshme, me sesione të ndryshme. Dhe kemi kërku prej drejtarëve, kemi kërku me bën një analizë, a janë profitabile këto ligjërata, kur kanë të bëjnë me policinë, me drogën, me gjithçka tjetër, me të vërtet po kanë sukses dhe po janë profitabile për fëmijët.